Libri Metodat Profetike për kurimin e problemeve bashkëshortore vjen tek ju përmes stilit të tij unik akademik dhe ju prezanton programin e profetit Muhammed, paqja qoftë mbi të. Në jetën e tij bashkëshortore ju prezanton me sjelljen tip me familjarët e vet, brenda dhe jashtë shtëpisë profetike dhe ju prezanton me metodat e përdorura prej tij në kurimin e problemeve bashkëshortore që ndodhen në shtëpinë e tij fisnike. Subjekti i këtij libri vjen në kornizën e bisedës, duke prezantuar zgjidhje të shumta që shërbejnë për mbrojtjen e specifikave të familjes muslimane, i pasuruar me hulumtime, analiza dhe standarde të përfituara nga jeta më e kompletuar bashkëshortore. Përpjekje djallëzore synojnë që sistemi familjar islam të coptohet, të pushtohet nga rrëmuja dhe të udhëhiqet nga planet djallëzore, të cilat kanosin seriozisht dignitetin human, duke tentuar me çdo kusht shpërbërjen e familjes islame dhe përpasoj dhe të shoqërisë islame. Mos harroni titullin Metodat profetike për kurimin e problemeve bashkëshortore. Këtë libër mund ta gjeni në faqen tonë online free.swiss ose telefononi në +41 79 46 95 036 dhe më njëherë vjen në duart tuaja.